një protest patriotike. Në Korçë, aty ku po zhvillohet takimi midis dy ministrave, ministrit jashtëm të Shqipëri zotit Ditmir Bushati dhe ministrit jashtëm të Greqi zotit Kocias, është shpallur agenda bisedimeve dhe për fat keq, në këtë agendë nuk është futur absolutisht keqtrajtimi, vrasja apo porçudnimi, i cili i bëhet pikërisht djemve tan. Janë 100 raste nga shteti grek, ku janë varët djemë tanë, në komisariatet e policisë dhe pikërisht edhe në burgjet greke nga gardianët e burgut grek. As një hetim, as një drejtësi nga ana e shtetit grek. Përse zoti ministër Ditmir Bushati nuk i kërkon llogari homologut ti për vrasjen e triut 28 vjeçar Pëllumb Mar Nikollaj? Pëllumbi fluturoi lart. Ai u nis në Greqi nga ky qytet, u nis në këmbë si gjithë bashkëdetarët tanë. U nis nga ky vend ku jemi këtu ne sot dhe humbi jetën në komisariatin e Greqisë. Çuditërisht, Greqia në anë një komunikate zyrtare thotë se Pëllumb Mar Nikollaj u hodh nga komisariati i Greqisë, ndërkohë që faktet dhe ekspertiza tregojnë gjë tjetër komplet. Ai u vra nga policët e Greqisë, u vra në komisariatin e Ano Patisias pikërisht në Athinë dhe ne sot kërkojmë drejtësi për Pëllumb Mar Nikollaj, drejtësi për Pëllumbin, drejtësi për Pëllumbin, drejtësi për Pëllumbin, drejtësi për Pëllumbin. Por jo vetëm Pëllumb Mar Nikollaj, ne kemi dhe Ilija Karelin, kemi dhe 100 raste tjera djemve tanë që janë vrarë në shtetin grek. Për këtë duhet bisedoj ministri jashtëm i Shqipërisë me homologun e tij dhe jo të haj dreka darka në përkorç edhe të lëviz pastaj drejt Boboshticës, sepse ata po zhvarrosin varret e të parëve tanë për të gjetur aty gjoja eshtrat e ushtarëve grek, ndërkohë që djemë tanë i groposin në Athinë dhe 800 km më largë drejt varrezave që ata e dinë se ku janë. Rasti Pëllumb Mar Nikollaj ishte një rast fatkeq dhe kjo protest është një këmban alarmi që këto raste tjera të mos ndodhen në shtetin grek. Kemi dhe rastin tjetër në Francë, të triut nga Shkodra. Çfarë po ndodh me shqiptarët? A janë ato krenë baktisht që po therren nëpër Europë? Jo, ne kemi dinjitetin tonë, prandaj jemi këtu sot për t'i thënë jo kësaj politike të qelbur, për t'i thënë po reciprocitetit. Ne kërkojmë reciprocitet, ne kërkojmë kërkim llogarie nga ana e ministrit Ditmir Bushati dhe jo buskuqin e një plake që ai ka vendosur në ballë. Kështu që i bëjmë thirrje, ne që jemi këtu, por edhe shumë korçarë cilët po na ndjekin edhe nëpërmjet mjeteve, apo adhetar tjerë cilët kanë protesta tjera sot në të përgjithë Shqipërinë, i bëjmë thirrje që ata t'i vendosin gishtin kokës dhe i kërkojmë dy ministrave që të fusin agendën e bisedimeve zbardhjen e vrasjes së Pëllumb Mar Nikollaj. Edhe njëherë tjetër e them, nuk ka qenë vdekje, nuk ka qenë vetvrasje, ajo ka qenë një vrasje e pastër. Shumë shpejt do dalë në dritë dhe një investigim dhe një dokumentar ku ju do të keni parasysh dhe përballë opinionit publik do dalin fakte të reja se si u keq trajtua ky njeri dhe se si humbi jetën në burgun, në komisariatin Ano Patisias në Greqi. Siç e thashë edhe më herët, megafoni është i hapur për gjithë qytetarët. Ai që ka dy fjalë për të thënë, jo vetëm për Pëllumbin, jo vetëm për Ilija Karelin, jo vetëm për shqiptar të tjerë, të vi këtu dhe të thotë dy fjalë, por unë tani do doja t'i jepja fjalën një prej iniciatorëve.